Telefonatën e mëngjesit në amigdokle e pret me padurime gati me ankth. Diko pret, është vajza e tij Manjola, e cila ka përveshur mëngët dhe është në frontin e parë të luftës në spitalin e Bergamos, aty ku përballja për të shpëtuar jetë është më e madhe. Ai pret që vajza e tij t'i thotë: "Babush, jam mirë. Babush, po luftojmë. Kujdesuni për veten." Shkrimtari Dokle ka përcjell këtë përjetim me miqtë e tij në rrjetet sociale ku shton se kanë kaluar 14 orë që vajza e tij, doktoresh, po kujdeset për 36 të sëmur, 6 prej të cilve në terapi intensive në njërin nga spitalet e Bolonjës. Ai pret dhe pret telefonatën e mëngjesit. Vajza tjetër doktoresh i gjendet në krah, Anika Dokle, që ka inkurajuar motrën, veten dhe të gjithë me ambicien për ta kaluar këtë luftë me kohën kundër virusit. Të dyja vajzat doktoresha të Namik Dokles janë shëmbulltyra më e mira asaj që quhet mjek, e që çdo ditë janë pjesë e betejës për të mundur të keqen.